Mirë, do të ndryshojmë tërësisht temë për të folur tani për një çështje të shumë diskutuar dhe që ka marrë një jehon gjatë ditëve të fundit. Te kam fjalën këtu për një peticion të nënshkruar nga intelektual, studiues, historian, student, njërës të njohur publik, të cilët kanë shprehur shqetësimin e tyre në përmjet këti peticioni për gjuhën Shqipe, për mënyrën se si po trajtohet gjuha Shqipe kryesisht në për media, por jo vetëm, edhe për bisedat që zhvillohen në studio televizive, ku personazhet të caktuar flasin pa baza shkencore. Është një diskutim në fakt që, si kurse e thash, ka patur shumë reagime, debate pro dhe kundur, për mënyrën se si është sjell ky diskutim, ky shqetësim, i cili drejtohet edhe autoritetit të medjave audiovizive. Do të diskutojmë më shumë, unë kam në studio një prej firmëtarve të këtij peticioni, profesorin e nderuar Gjovalin Shkurte. Mirë se erdhët, falenderit, kënaqësi t'ju kemë në studio. Unë besoj, kujtoja se do të afilojmë e do të flasim kryesisht për ditën e gjuhës amtare, ditën ndërkombëtare të gjuhëve amtare. Gjithë të ditë me këtë jemi marë, edhe ama në tubimin e djeshëm kemi trajtuar këto probleme. Por, do të diskutojmë dhe atë, profesor, me qënë se sot është dita e gjuhës, por me qënë se gjuha Shqipe ishte një shqetësim i ngritur në këtë peticion. Unë kam mendimin tim, sigurisht e kam në nënshkruar me shqetësimin qytetar që edhe me dëshirën që gjuha Shqipe dhe problemet e shqiptaris, problemet e etnografisë ligjërimit, problemet e hjeshisë, së shprehje si e kanë karakterizuar popullin shqiptar në shekuj, të dalin më shumë dhe më në pah në mediat. Do me thënë, ideje ime ka qenë edhe është ajo që kur botohet një libër rëndësishëm, po themi si fjalori etimologjik i gjuhës Shqipe që është botohet pare disa vjetëve, jashtë puna për të bërë për fjalorin e madhë të gjuhës Shqipe që punohet, i është dhenë vlerë edhe pasqyrim në media, po populli ka nevojë të di se çfarë janë këto vepra. Po edhe për botimet të ndryshme vetjake, kur ato kanë një vlerë shkencore, është mirë që të popularizohen të njëhen. Mendoj se në këtë rast e thash kështu, me që sot të gjithë ditë... Pikrishtja, e nisi me këtë, me qënë se sot është dita e gjuhës bukur Shqipe, gjuhës on antare. Qëfar ndryshime shpo pëson gjuha Shqipe dhe dhe temi, qëfar shqetësime shkeni ju lidhur me gjuhën tonë, mënyrën se si ajo po ndryshon vit pas viti? Jo, mua më ka bërë për shtypjet mirë fakti që shumë njerës të autoritetshëm, njerës me përvojt i gjatë, edhe shtetërore, edhe si burra shteti, e kështu, i kanë dhënë rëndësi gjuhës Shqipe edhe në të shkurën dhe sotë. Kam përmend her pas heri Ismail Qemalin, i cili qysh në vitin 1913, pak muaj pas ishte shpallë pavarësia, pa të botuar në fletoren e kohës një lajmim. Të gjithë ata që dëshirojnë të qëndrojnë administratën shtetërore, duhet japin provën se din gjuhën Shqipe. Në qofë se kanë dëshirimin të qëndrojnë administratë, por nuk e din mirë gjuhën Shqipe, duhet marrin kohën e nevojshme për ta mësuar dhe të kthehen në punë. Kjo ide ka qenë edhe më parë dhe në gjdo vend të botës, vendet e qytetruara, jo vetëm që festojnë një ditë si dita e gjuhës amtare në përgjithësi si ditë nërkombëtare, por i japin kujdes dhe në tubimin e djeshëm të amës, që është një punë e vleshme dhe unë kam shkuar me shumë dëshirë që t'japë ndimesën time që ato i studentit e mija që e drejtojnë Armela, Bashkë, Maidin, me tjera, alidhen të, kënë një trimërim që edhe gjuhësin shqiptare e kanë mbrapa në kuptimin e mbarë të fjales. Dhe me thënë, në qofë se duham që gjuhën të arruajmë dhe të mbrojmë, në rrallë parë duhet kujdesimi për ata që e flasin ditë për ditë. Dhe po, japë një shembul para se sa të shkoj të ideja që thashë. Dhe me thënë, ju më keni thirë sot mua këtu dhe kjo ka një bisedë, por dilni ditë për ditë me televizion. Dhe njërësit, ato që i thoni ju, ato që i thoni gjithë kolegët dhe kolegët tuaj në televizionet të ndryshme, pavarësisht nga përmbajtja dhe nga vija e trajtimit, në thelbi janë mësimi gjuhës Shqipe. Prandaj edhe dëshira ka qenë. Dhe unë sot në njërës...
Prandaj dhe ju në këtë peticion le të themi vëmendja ishte drejtuar kryesisht edhe mediave, sepse mediat është ajo që u that, kanë një rol të rëndësishëm. Kërkojmë mirë se si ne shprehemi. Kërkojmë mirë kuptimin tuaj që të më lejoni të them një gjë. Pas kronikave që keni bërë edhe ju e tjerë, një nga burrat e shtetit që un kam nderim shumë të madh, sepse ai e do shumë gjuhën shqipe, ish presidenti Mojsiu, më shkruan. E kam këtu në qofë se doni ju e jap tash gjithë Shqipëria. I nderuar profesor, ju, ndoqë, a do të lezoni ju? Po, lezojnë ju se keni zërë në bukë, se i bëhet qefi edhe president. I nderuar profesor, ju ndoqa në tryezën për ruajtjen e pastërtisë së gjuhës. Është një ndërmarrje mbase e vonuar, por shumë e suksesshme. Uroj shumë e rëndësishme. Uroj suksese Alfred Mojsiu. Dhe më poshtë vazhdon. Është edhe një herë urime dhe suksese në këtë ndërmarrje të bekuar, është një gjë që rezultatin maksimal do ta marrim me kalimin e kohës, e rëndësishme është që të punohet në front të gjerë. Kanë rëndësi shkolla, media dhe shoqëria civile. Respekti ndaj gjuhës është respekt ndaj vetes, respekt ndaj të kaluarës, respekt ndaj kombit. Është kërkesë e të qenit europian gjithë të mirat Alfred Mojsiu. Mesazh ju ka dërguar ish presidenti i Republikës Alfred Mojsiu. Pra, unë ndesha të theksoj me këtë ideja e sduktarit që do të mbërthej me goshta. Pra, kur shtetet, superstrukturat shtetërore, organet botuese, organet ku flasin, televizionet, i japin rëndësi gjuhës, ata bëjnë një punë që i të i kalon edhe punën e shkollës. Dhe unë kam thënë, me gjithë që gjithë jetën time e kam pas lidhur me mësuesin, e kam filluar si mësues, pasaj si studiusi gjuhës shqipe, si pedagog, si profesor universiteti. Por, mendoj se ajo që bën një mësues, sa do shumë të ketë nxënës 30, 50, ja 100. O i prish, o i ndreq, zakonisht bën një punë të mirë. Por, mediat sot kanë në dorë gjithë ruzullin. Shumë e drejtë. Dhe në rastin e gjuhës shqipe, mua, duke ju falënderuar që më ftuat këtu, do t'i bëjë, jo për t'i bërë lak, do t'flasim edhe për atër, por unë jam i mendimit që në këtë bisedë sot me mediat të marrin prej me e dhe prej jush që më ftuat këtë ide. Gjërat e mira t'i bëjmë më të njohura. Do me thënë, gjdo arritje e mirë, qoftë në fushën e historisë, qoftë e arkeologjisë, botime, për shembull, mua më kam me rakë që kur është botuar një monografi shumë e bukur për veshjet shqiptare e Andromaqi Gjergjit, profesoreshë së nderuar të ndjerë, nuk kemi pas këtë shtrirje televizionesh për ta përhapur. Dhe tani që Gjubleta hyri në UNESCO, mua më shkujtuar vazhdimisht dhe them pas në ndjesë Andromaqi që sa bukur e shkroi punën për Gjubletën. Por që nuk pati mundësi që kishte një jahon kaj të madhe. Tani janë mediat, janë është një arme fuqishme për ta përcjell, për ta promovuar më shumë. Për të ardhur tek ajo sa më takon mua, unë e kam firmosur me këtë ide, sepse nuk më ka bërë përshtypje të mirë që ndonjëherë Po, ja pikërisht, cili është shqetësimi juaj, profesor Shkurte? Pra, përsa i përket gjuhës... Nuk mund ta merr përsipër se unë jam një nga firmatarët. Aty është profesor Gjergjosi. Prandaj unë kërkoj opinionin tuaj, pra përsa i përket gjuhës shqipe, mënyrën se si lëvrohet gjuha shqipe sot në media, por jo vetëm, se si shkruhet ajo, çfarë problemesh ka, apo rrezikohet gjuha shqipe? Mua më duket që do të jemi sa më profesional, edhe mediat, edhe ata që flasin në media. Do më thënë, mua më keni ftuar se ku dikush kur di emrin e dikujt, kujton se i dim të gjitha. Unë jam dialektolog, jam sociolingvist, jam marrë me etnografinë e legjërimit, jam marrë me kulturën e gjuhës. Prandaj dhe ne kemi ftuar se respektojmë mendimin tuaj të vyer për gjuhën shqipe. Ka fusha tjera gjuhësie me cilat unë nuk jam marrë mirë filli, por që ka njerëz të cilët hynë në këto fusha, nuk janë specialistë, dhe shpeshherë marrin përpallje në media më shumë se sa ju takon. Nuk është problem, prurime libra është ketë, është e drejta sot më tepër se kur, s'ka nevoj të themun. Liria e fjales është e shpalur dhe është zotruse, por është edhe e drejta dhe detyra e organeve, organizmave, institucioneve që të japin përparësi atyre që janë prurje që duhen shpalur. Dhe në mitë gjitha, mendoj që etika e trajtimeve duhet jetë e kthjellë. Do të thënë, nuk është mirë që në media të dalë dikush dhe pa asnjë argument, thotë që ky nuk bën, ky ka qenë kështu. Pra, problemet e qëndrimeve ndaj punës së tjerëve, çdo punë është derës. Edhe unë dikur kam qenë moshtres siç jeni ju. Nuk kam pas kaç rrulla e thinja siç i kam sot. Këto rrulla e thinja nuk janë
frytet një pune të kujdesme që është bërë. Kam shkuar nga vërmoshje në Konispol për të mbledhë fjalën shqipe. Dhe mbaj mend edhe kush ka folë me mua. Tani, në këtë rast, më merr mendja që mua më takon dhe media u takon që këtë pasuri që është grumbulluar me shumë kujdes. Ta ruajmë, po dhe ta bëjmë të njohur, ta bëjmë të njohur që se shpeshherë njerëzit duke mos e ditur, shqipja është e varfër, shqipja është e pasur sipas fushave që ka. Për shembull, bujqësia është zhvilluar, shqiptarët kanë qenë edhe bujqës të mirë dhe blektor. Askund nuk mund të gjesh më shumë fjalë blektorale se në botën mjedisë shqiptare, edhe për bujqësinë dhe tjera. Pra, unë megjithatë për peticionin po lejohem të them që kur kolegu Tarifa e tjerë më e ndrejtuar, kam thënë, por kam kërkuar të bëj një shpjegim. Shpjegimi im ka qenë paka shumë këtë që ju thash. Do më thënë, mua më intereson dhe jam i lumtur në qofë se shteti, organizma shtetërore e ndihmojnë opinionin publik për të trajtuar gjërat e mirë, por me një frymë gjithmonë, nuk po them me fjalë të huaja, po them me një frymë ndërtuese. Do më thënë që në çdo bisedë, në çdo diskutim që bëhet, të mbjellim diçka. Me që jemi në fund dimrit e po vjen pranvera, le të mbjellim për sëmari, pra edhe një bisedë që bëjmë, është mirë se diçka mbetet. Do më thënë të bëjmë gjithmonë punën e mbjellëse. Punën atyre që... Shumë e drejtë kjo, profesor, përsa i përket atë se çfarë duhet bërë, çfarë duhet të bëjmë ne të gjithë në mënyrë që ta ruajmë gjuhën shqipe, ta trashëgojmë atë, por unë dua të di sa ka ndikuar, sepse ndonjëherë pa dashur janë disa faktor të cilët na bëjnë të gjithë që në leksikun tonë të përditshëm të huazojmë dhe fjalë të huaja. Ndoshta tani globalizmi, rrjetet sociale, teknologjia kanë bërë që edhe gjuha shqipe të le të themi janë këto agentët e jashtëm që bëjnë që e godasin vazhdimisht gjuhën shqipe dhe kjo nuk është vetëm një fenomen në Shqipëri. Kjo është një fenomen global. Unë lidhë me këtë pyetje, ma mërë menja si një pjesë e jetës time studimore lidhet pikrisht me këtë me dyshjen se qëfar do të ndodhë me fjalë të ndryshme, me situatat ndryshme të Shqipës. Do të isha i padrejtë dhe kundër rrymës po të thosha që stop, ndalë të gjithë fjalëve të huaja, nuk ka më fjalë të huaja, nuk mund të bëjë. Por edhe pionieri i pasërtisë të gjuhës, Aleksandër Gjuvani, profesori i mirënjohur që nga ka lënë shembullin, e profesor Qabej që ka qenë krahu i djathtë i tij dhe vijues, bashkë me të tjerë, me profesor Mahir Domin, me Idrisa Jeti në Kosovë, dhe gjithë sa jemi ne pas tyre që përpiqemi modestrisht të mos lëshojmë pe, kanë pas mendimin që jo çdo fjalë huaj është e ndarë. Profesor Gjuvani e ka thënë shprehimisht dhe Qabej e ka përsëritur që ato fjalë që kanë hyrë nga gjuhët e huaja, por tashmë janë bërë mishi i ashtë i Shqipës, ja, ato le të mbetet e para. E dyta, profesor Gjuvani ka lënë një ide interesante që unë edhe kolegët e mi e kemi marrë për zemër, që e thotë ka fjalë që edhe hyjnë po edhe dalin. Dhe po sjell një shembull që është mjaftë në kohën kur ti ke qenë shumë e re dhe sa po erdhi koha sistemi ditëve i javës me 5 ditë pune, pra me fundjavën, i famshëm weekend, ishim dashuruar të gjithë weekendi weekendi. Mirë, po çfarë ndodhi? Brezi juaj tregon shumë të zgjuar, bën kalkimin, do më thënë, mbi fjallë që do të thotë weekend, weekend do të thotë fundjave, dhe doli fundjava, pastaj erdi si model punë, model edhe fund viti, edhe fund shekulli, pra kjo fjallë, nga një fjallë e huaj, u këdhe një model prodhimtar për Shqipen, dhe kjo punë mendoj se mund të bëhet edhe mëtej, ose kemi fjallë të tila që si kur dashërohem me to pa nevoj, për shemu dakord, dakordësime, shpër dakordësimi, por Ismail Kadareja, shkrimtari juni nderuar dhe i madh, ka një libër të tërë, mos marveshja, dhe kam vënë bashkë edhe sot një bisedë në kryeministri atje për këto probleme. Gjejeni në qoftë se ka një fjalë dakordsi ose mos dakordsi. Ai thotë mos marveshja. Mos marveshja. Konica i madh, do të thënë stilisti i shquar i gjuhës shqipe, thotë që problemet Shqipëria, shqiptarët duhet të zgjidhin me që s'kemi pas o borre, o borësi mbretërore, të zgjidhin me të marrë vesh, me emra asnjanës, të marrë vesh, të mjerim vesh. E qartë, pra, fjalëve të huaja nuk, pra, ato do hynë, nuk... Do të hynë, po, ato që janë të domosdoshme. Por, duhet jemi të kujdesshëm që ti përdorim, ajsa kemi mundësi, fjalët tona. Dhe, pra, të mos... Të mos temi inspirojmë, u inspiruam, po u frumzuam. E shumë të tjera, se kjo më erdhi ndërmend tani. Po,
Dhe un po them që nuk besoj se asun as kolegët e mi që janë edhe më të mirë se unë edhe më të njohur se unë. Nuk mund të mburem e themi që unë nuk përdor asnjë fjalë të huaj, unë nuk bëj asnjë gabim. Gabimet janë si pluhuri në thesin e miellit. Sa herë ta godasësh nxjerr pak. Prandaj edhe unë kam pasur dëshirën dhe kam kërkuar që botimet zyrtare, gazetat, fjala e shkruar duhet të ketë edhe korrektorin letrar. Pikërisht, këtu do të ndaleshim pak edhe në njoftimet për shembull të administratës apo dhe njoftimet të rëndësishme administrata publike, i shohim edhe në televizor zoti shkurta jo vetëm kaq, por edhe tekstet shkollore. Këtu duhet të jetë një rëndësi shumë e madhe, sepse në qoftë se fëmijët mësojnë gabim, se si shkruhet një fjalë, atëherë ajo ashtu do të qëndroj në mendjen e tyre. Jo vetëm kaq, po fëmijëve duhet, kjo është shumë e rëndësishme dhe është problem themelor. Duhet që të shkallëzojmë, domethënë t'ju japim shkallë-shkall. Tani ne jemi në kohën e internetit, fëmijët janë me një celular në dorë që kur janë të sapo lindur kështu. Kjo është një mjet shumë i mirë. Na bën lidhje me farefisin, na bën lidhje me njerëzit që kemi jashtë, me gjithë botën. Por ka edhe një gjë që duhet që dal nga dal t'i marim në dorë, sepse fëmija ka nevoj që të mësoj gjuhën, të mësoj gjuhën e nënës. Dhe në mënyrë provokative, kur më kanë pyetur si e ke mësuar Shqipen, nuk kam mësuar Shqipen me fjalorin e gjuhës Shqipe, as me gramatikën, ma kam mësuar nëna ime. Dhe gjithë fëmijët do të mësoj, pra duhet kujdesi i familjes, kujdesi i mësuesës. Kam bërë një herë një provë, cila ka qenë emri i mësuesës klasës parë. Shumë fëmijë, shumë student nuk e din. Emrin pas nënës tim e Terezës, vjen Margarita Galani që më ka mësuar në klasën e parë dhe më ka bërë një vërejtje një herë që nuk e kam pas vetë në vesh. Kur nuk i kisha përputhur mirë shkronjat zanore. Ndo është ashtë kybresi tani nuk e mba në nëndë mësuse në klasës parë. Sot nuk të pudhëzish, a ishte një mësuse pas në ndjesë, sepse sigurisht nuk ronë, po kam marë prej saj pikrisht të atë dhe fëmija në familje, në shoqëri për gjithësi, duhet të mësojmë me i gjë që arbreshtet e italisë e thonë bukur. Ai që të do mirë, bëte klaq. Ai që të do ligë, bëte qeshësh. Që do të thotë, ai që të do me të vërtet, të kërkon që t'i bësh punë të mirë, dhe ai që nuk të do, thotë, s'ka gjë, hajde të lozim, lëri mësimet. Pra, në këte ide, mendoj që zyrat e shtetit, institucionet botuse, institucionet që emetojnë, që japin lajme, duhet të kenë edhe njëri që kujdeset për atë që thuhet. Pra, para se sa ta merë gjenë e shkruar, sidomos folësi, folësi shpeshherë nuk i shkruan ato që thotë, pa do t'i lezoj. Atëra i duhet të ketë dy gjëra. E para të marë kohën e nevojshme, sa do të shkurtër, që ta lezoj njëri të di ku do të vërë intonacionin edhe si do të shqiptoj. E dyta duhet të ketë parë diku që e të jenë bërë me e, që të sejat jetë me që. Pra do me thënë, disa element të shkrimtarie duhet pa tjetë e të jenë të kujtë. Dhe këto është punë shtetit. Unë nuk besoj se kjo është censurë, dhe kam thënë edhe një titull të shkrimitim. Të zbatosh regullet e gjuhës nuk është censurë, është detyrim. Unë nuk them, pra, po themi fjala roftë dhe poshtë. Për mua si gjuhëtar është e rëndësishme të shkruhet me dyre, rë, dhe me në fundë roftë. Pasaj se kush është ajë, është e drejta jote. Si pas pikë pami dhe thua roftë kjo ose roftë ajë tjetëri. Dhe poshtë, poshtë, pra, do me thënë, drejshkimi dhe Franca e madhe, ka dhe në kujdesin që dje bilet nuk dija ishit në atë të ama, kësha marrë me vete një fashikull të revistës Défense Organisée de la Langue Française, që ka një syth, gazetarët do thoshin okeli, unë po e them, ka një syth të vazhdushim, contre le franglais, kunder franglishtës, do me thënë, francezët bëjnë që është e mundur që anglishtja e fuqishme, si gjuhë e shteteve të mëdha, si gjuhë, të mos e mposht frëngjishtem, të mbetet e gjatë. Është ndërpopu që ka më të theksuar ditë shka të tjilë. Dhe kom shi tanë, për në cilit marim shumë gjëra dhe bëjmë mirë, marim në regjesis ka pëse të marim, në gjithë të dielë dhe pasaj kanë bërë ditë qëtunë, në gjerin profesor Sabatini, një profesor të vjetër, e është antari Akademisë Kruskës, figure njohur, pra e gjufsis italiane, i cili jep përgjigje në raj për pyetje për shqetsime. Qëfar do thot kjo? Do thot që Italia me gjithë që është gjuhë që universitetit ka që në fivim të shekuj të mjeqarit të parë, shqetsohet për gjuhën. Dhe njëherë në një këto nga bisedet e Sabatinos, që më ka dhe një denë që të shkruje edhe unë diqka dhe kam botur libën urgjensa gjuhësore, do më thënë një ndim e shpejt gjuhësore. Dhe dje e kemi thënë
tham edhe pak para kohe, bashkë me drejtuesit e AMS, mbi bazën e librit tim Urgjenca Gjyqësore, do të ideojmë një librush të vogël, i cili të jetë ndihmë e shpejtë gjyqësore për gazetarët. Do të thënë, një gazetar, ta di atje që e ka të shkruar, jemi në limit. Mund të thotë jemi në fundin e jemi në kufirin e fundit, pra limitoj, kufizoj reklamat, mund të bëhen duhet pastruar. Pra ajo që ka thënë Gjovani që disa fjalë dhe mund të hynë, po edhe mund dalin, unë mendoj se reklamat, botimet, gjërat e shkruara mund të shikohen në mënyrë tillë që ç'është bërë është bërë, edhe mund të jetë bërë mirë, mund të jetë bërë jo mirë. Ajo që bëjmë sot e tutje, duhet të marrim përsipër pra që të harxojmë energjinë e nevojshme, të vëmë njeriu në nevojshëm që t'i bëj. Pra në një farë mënyrë, profesor, po meren masa, le të ruajmë ajsa kemi mundësi që këtej e tutje, por deri tani, gjatë këtyre viteve, çfarë është bërë? Besoj se... Jeshtë kushtuar vëmendje? Dhe meni është shtuar, dhe unë, jo për të shitur optimizëm dhe frymëzim, por jam nga ta që mendoj se kur më mirë se sot gjuha Shqipe si ka pas punë. Në qofse kemi librin e parë Shqip... Me qënëse dhe albanologia është shkrirë dhe është kaluar në drejtimin jo Akademisë po, Shkencave, si prandaj po e si bëjtë të pyetje. Ne nuk jemi pra një popull që ta vrasin mësusin e gjuhë Shqipe që të mos mësoj gjuhën Shqipe Shqiptarve, si që vra Petronini dhe ka dëshmor tjerë. Jemi vetëmi vend që kemi pas dëshmor edhe për gjuhën. Sot gjuha Shqipe mësohet në Shqipëri, mësohet në gjitha shkollat, gjuha Shqipe mësohet në universitetet shumë të botës, është një gjuhë që përkthehet edhe nga të huajt në gjuhën Shqipe, pra është një gjuhë, është gjuhë e universitetetve, është gjuhë e dy-tre akademive, e akademisë zyrtare, po themi shtetërore, akademisë sonë shkencave, e akademisë të Republikës Kosovës, gjuhë e shumë akademive, shumë universitetetve, pra ndaj, unë them që nuk ka më top që mund të shkatëroj gjuhën Shqipe, ka vetëm një gjë që duhet që të gjithë ta dim që kjo trysni që vjen nga botërorizimi, nga globalizmi, të themi, duhet që të marrim masa që çfarë mund të bëjmë. Fjalë të huaja dhe emra të huaj do të vinë dhe kanë ardhur edhe më tej. Çfarë do të bëjmë ne? Mirë është që të ruajmë mënyrën që kur i flasim, kur i shkruajmë në gjuhën shqipe, të shkruajmë sipas rregullave, si shqiptohen në gjuhën pejgamberën dhe me drejtshkrimin. Po këtë brezi të ri, profesor Shkurtaj, i të cilët shkruajnë edhe me shkurtime. Çfarë rreziku i ka noset shqipes nga brezi i ri, të cilët nuk shkruajnë më çfarë po bën, po janë këto shkurtimet ÇPB etj etj. Për problem e kam, por varet se çdo të bëjmë. Për jo për intimitet është e ardhmja, është e ardhmja. Për ta dhënë këtu me një gjë konkrete, unë kam djem të jashtë dhe kam edhe mbesat e mia edhe një nip. Pa kujdesia e njerëz të tjetrit, ose kujdesia, Martina që është po bën shkollën në Itali, por është rritur këtu, edhe pikat më i vën. Dhe po të ndodh ndonjëherë që bëj unë ndonjë gjë që e rrëmishon, po. Kruar, pra, me djalin, po themi me djalin që kam në Zvicër, ai nuk e vret shumë për këtë. Nuk është edhe shkruar me shkurtime. Kurse Martina, Tereza që është gazetare të Lësan, kujdeset para që të edhe një gjë të vogël, edhe unë ja tërheq veshin ndonjëherë, ka filluar që të thotë ndonjëherë me që ato që jam në Qoqelë, si e thot me që, sepse është në mjedisin me Kosovare e tjerë. Do me thënë, atë shakan që bëra, pra aj që të do mirë, bëte klash, do me thënë, fëmijë duhet të mësojmë që të shkruajmë mirë. Po, jo vetëm kujdesi familjar, nuk është mjaftueshëm. Edhe në përgjithësi. Dhe ajo që kam thënë te librimi i sociolingvistikës, në trajtime tjera, Qelsi i Fishman e quhet, kush flet me kë, kur, ku dhe për çfarë. Me njëri tjetri në këto trajtimit e shkurtra, rinia sigurisht mund të flasje, mund të përdore dhe shkurtime. Por edhe shkurtimit e shkurtesat, në qofë se janë të shkruara për t'i lexuar para gjithë vendit, para në televizion, në radio, ato kanë një trajtim. Pra, në qofë se është shkruar ŠBA, ka dy rrugë. O do t'a lexosh të plot Shtetet e Bashkuara të Amerikës, o ŠBA-ja është një soj si SMT-ja, do thotë presidenti i, apo ish presidenti i kujt, i ŠBA-s. Pra do të vesh një vizë dhe do të shkruas, sepse gjuha Shqipe ka një tipare që e kanë pak gjuhë të botës, ose nuk dija janë shumë pak. Dhe më thënë ka lakimin edhe të emrat përveçme. Vetëm të në gjuhën Shqipe thuat, Pjetër Pjetri, Ram Rama, Sal Sala,
ose Sali Saliu. Do me thënë, mora nga dy krah, sepse gjua nuk ka parti. Gjua është për të gjithë njësoj dhe për të gjitha kohët njësoj. Pra, në qofë se themi që ky është, po marri, shkrimi i Ismail Kadares, në qofë se kemi vetëm fjallën Ismail, ky është botim i Ismailit. Po, këtë gjë do të themi edhe kur është për Biden, pra ishte ardhe e kujt, e Bidenit. Edhe pse janë emrat huaj. Po, edhe pse janë emrat huaj. Biden e do të shkruajmë si që shqiptohet Biden, dhe do të vëmë, do të lëkojmë. Dhe nuk do të themi i Putin, i Putinit. I Putinit. Në qofë se do të shkruajmë si që shkruajmë në original, atërë të pak të ndetyrimisht do të vëmë një vizë dhe do të bëjmë atë mbaresën rasore të rasës përkatësisht. Që i përket. Më thëmë, këto janë elemente. Unë mendoj se ne e prishim gjelën për pak kryp, do më thëmë. Ne duhet të menime pak kujdes për të përditëshim, të vazhdojshim, ne mund të shkojmë aty ku duhet. E pak kujdes gjdo dit dhe nga pak të gjithë. Po, dhe për gjera, për shemull, që nuk është censur. Dikur, kur censura ka qenë që mos u ktheft kur më, ata që shkruanin dhe botonin të zëri popullit, ishte një korektor letrar, i cili, kur ata thoshin plani, ajo a bënte plani. Pa përësisht se kush ishte aji, që aji mund t'i priste kokën, po problemi është që planin dhe ta bënte plani, sepse kështu e ka regullin dhe rishkrimit. Nga kjo pikë pamje them që edhe ne sot, pra do t'jem, nuk ka asnjë penges që t'mos a thuash. Detyrimi është t'a thuash ashtu si duhet, dhe në njërë veçantë mua, si, po themi, si gjuhtari vjetër, si sociolingvisti vjetër, jam autori librit etnografie e ligjërimit, unë kam mendimin se shqiptarët kanë pasur dhe kanë një gjuhë që duhet respektuar, është një gjuhë zonjë. Është një këngë e bukur e kove të reja që i thotë mirë si ke një e shkodra zonjë. Unë them se Shqipëria ka një gjuhë zonjë, ka një gjuhë që di të japë ngushëllimin, di të japë urimin, i jep të gjitha në një mënyrë që të gjallë. Mua më ka rastisur si dialektolog të shkojnë për periferi dhe ti thua Nadia Mira i thotë mirë që kelët kama, e mirë të folit goja, e mirë se po vjenë në këto vene, pra ty të duket si kur të dhe një tuf lule. Dhe të gjitha ta që kanë pasu këtë frimzim nga gjuhë e popullit janë shquar për të folur. Unë kam përmendur dhe e përmend shpesht të ndjerin Ramadan Sokoli, i cili me shumë modestie që unë dhe vete në muziktar, ishte një nga etnomuzikologët më të shquar që ka pas Shqipëria, edhe i njohur në bot, dhe a i thoshte pra edhe dy muziktar arber, dhe me thënë muziktari njësoj si kucari, si buqari, por kur fliste Ramadan Sokoli në radio, të duke si kur po tjep qërshi. Dhe me thënë njërezit me gjuhën Shqipe kanë bërë dhe mund të bëjnë vepra të mdhaja. Unë urimin time kam edhe dëshira ime që jo për të dënuar e për të penguar. Do më thënë, latinët kanë thënë, tot capita, tot sentencia. Sa koka a gjykimi. Aspak, qëllimi është të ruajmë, të promovojmë gjuhën Shqipe. Dhe të zbatojmë atë që kanë thënë, edhe Ismail Qemali, edhe që e thonë burët, që e thotë edhe shtetë ju. Dëshira, para disa vjetëve, kur u tha që do të vendoset figura e korektorit dhe redaktorit letrar në gjithë botimet zyrtare, unë jam nga zlyer, kam qenë në Amerikë dhe kam shkruar fjalë të mira. Ose kam shkruar... Po që është pasaj tek zbatimi, se sa zbatojt kjo, zotë i shkruar. Ndërkaq, duhet mos... Më thënë, në me dyshen, nga halli apo nga mali, gabimi nga halli edhe mund të bëjmë. Fjalë të huaja nga halli mund të përdorim, nga mali. Mua më duket se gjuha Shqipe vyshket për dy pika ujë që nuk e ujitim. Do me thënë, zgjedhim fjallin e huaj pa menduar se Shqipë për të bëjnë, po themi një lëvdat, një kompliment për vajzët e bukura. Duhur edhe më modern, do shta? Po, është edhe shenjë modernizmit. Por ama, do të pendohemi për atë që mund të bëjmë. Sepse edhe do të marim më shumë nga jona. Do të ambyllë me një citat nga Justin Rota. Atë Justin Rota ka qenë një nga stilistët e mirë, një nga burat e mënqër të... Dhe bile-bile une kam qojtë që ajë do t'ishte themelusi sociolingvistikës, po t'ishte Shqipëria një shtet i fort. Sepse shumë vite para Joshua Fishmanit, që majtë si ati i sociolingvistikës, Justin Rota thotë, askush mos t'ilëshojnë ato dialektet e veta, sa ato nuk në pengojnë për me formu gjuhën e përbashkme. Se cili pra mundet, si mas vendit, me dredhë gjuhën. Do me thënë, ideje e dredhës gjuhës është kjo. Ta dredhim gjuhën marë kur flasim për problemet rëndësishme të mëdha, të flasim me njëri tjetërin mirë,
me fëmijët, me familjet do flasim edhe me intimitete, do të flasim edhe me zbunime, por si rregull, pra emrat e njerëzve, personaliteteve, kur i themi zyrtarisht, duhet të thënë të plota, dhe në qofë se nuk përdorim emrin e plot, por përdorim nofken ose zbunimin, kjo do thotë se kemi marrë leje, pra është një akt intimitetit i thuash dikujt, po themi Cacin, e ka Anastas. Dhe më thënë, këto janë elementet cilat e karakterizojnë Shqipërinë dhe duke thënë këto, kam parasysh që Shqipja është një gjuhë e pasur, është një gjuhë në... Por, do të mbyll edhe me një citim të një kolege, një përkthyesje, Donika Mari, ka një libër me titullin Kulturë ndërprerë. Ajo ka përkthyer bukur, nga shumë gjuhë, ka përkthyer një libër të Umberto Ecos dhe shumë gjëra tjera. Dhe në këtë libër të vetin, si përkthyese, jep pikrisht këtë ide. Ti kthehemi kujdesit për gjuhën shqipe, të shkruajmë mirë dhe të përkthejmë mirë, sepse përkthyesit janë gjithashtu, janë shkrimtarë. Ai të bën Dante në gjuhën shqipe dhe Pashko Gjeqi që e ka kthyer Dante në gjuhën shqipe, aq mirë të bën ta njësoj. Pra nuk besoj se është më mirë kur e lexojmë në italisht sesa kur themi me atë mënyrë si e ka përkthyer. E qartë. Profesor, unë ju falenderoj shumë. Shumë kënaqësi t'ju kisha në studio, që dëgjuam mendimet, rekomandime, sugjerimet tuaja të vëra për sa i përket gjuhës shqipe pikërisht sot në ditën kombëtare të gjuhës sonë shqipe. Faleminderit që më ftuat, ju shkoft mbar puna edhe gjithashtu edhe për ju. Faleminderit.